fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me bloku gang kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Këtë rallë unë do t'jem gati me Bakuganin. Unë nuk kam nevojë për gatishmërinë tënde. Edhe për sa kohë do ta mbash atë lloj Bakugani? Shko tani, luan! Teknikat Bakugan, rindër tohu. Unë shpëtova falë vizjes e letrës sportare. Me gjitha të, ishte preja e Joshi Nokut. Teknikat Bakugan, sulmim shkëmbur! Me sa duke, trajnuesi simulatorit më rezulton që ka qenë një humbje kohë. Qepe gojen! Unë do t'a poja të goditit të plotë. Shko! Teknikat Bakugan, kthimi i djallit. Nuk ka as një dëmtim, kohi. O, vëlla! Pas ke ardhur këtu ti? Kështu të lumt, kohi. Po. Por, çfarë ndodhi? Falkohi im nuk është në gjendje të mirë. Të më falësh, kohi. Të më falësh. Duket që është e pamundur të vazhdojmë ndeshin me njëri tjetrin. Prit një moment. Kush dreqin tha që është e pamundur? Kjo nuk ka kuptim, o rekohi. Luani është në gjendje shumë të keqe. Vetëm nëse luaj me falkojnë tim. Ola, jo betej më për këtë vetëm mua. Në regull. Unë kam për të dërguar në ferë luanin tëmë. Është venitur, mirë po undje një frymarje nga Luani. Më sakti një forcë re jetësore. Çfarë nuk shkon, më zëvallë ke frikë? Jo, sepse beteja fillon tani! Unë do të tregoj fuqin më të fundit të Luanit. Çfarë? Fuqin më të fundit? Shko tani, Luan! Teknika Bakugan, fuqia e rësirës. Trego formën tënde, Luan! E mrekullueshme, kjo është e hatashme, kohi. Luani ka evoluar. Ne tani jemi një me një. Jo, është pa mundur të vazhdojmë ndeshjen. Kësaj radhe, betejën e keni fituar ju, kohi, Griffi. Mr. Kilt? U për shumë kohë që themi parë me të dy ju. Çfarë ndodhi? A nuk e munda unë Bakuganin e vërtetë të Zakurës, kockat e Kafkës? E di që është e pahishme, por unë mendoj që di luftova me të njëjtin fuqi dhe teknik si të Zakurës. E po është në rregull. Me që ti nuk e aprovon fitoren e kësaj ndeshje, me sa duke ta paneli e pas ka aprovuar. Zek stali ta panelit! Ky është ta paneli ytë, kohi. Mjeshtri Kilt. Ti ke pasur vizionin e një ta paneli. Unë thjesht i dhash ati, një shtys të vogël. Shumë faliminderit, mjeshtri Kilt, por pse bët këtë? Por, a nuk jam unë mjeshtri? No, ishte i pa faqa jam! Haru Baru, Raichi!
Hej, Suja! Po ku erdhe ti? Nuk e kuptoj pse ndjej diçka shumë të çuditshme. Shikoni pak evolucionin më të ri të Luanit tim. Hë? Evolimi Luanit? Ai ka evoluar. Pikërisht. Ai tani quhet Luani i Artë.